Një ditë zgjerimi kozmik, porta e artë që hapet pas stuhive të gjata. Imagjinoj qiellin e natës më 14 mars 2026. Yjet dridhen pak, sikur diçka e madhe po zgjohet thellë në universi. Muajt e fundit kanë qenë si një dimër i gjatë emocional, stagnim, vonesa, dyrë të mbyllura, ëndra që prisnin me hije, plane që ngrinin në ajër. Por tani era ndryshon. Kozmosi merr frym thellë dhe lëshon një valë të ngrohtë, si drita e parë e agimit pas një nate të errët. 14 marsi nuk është thjesht një ditë, është një kthes rrënjësore, një pikë ku universi thotë, mjaft pritje. Tani vjen vrulli. Tani vjen bolloku. Tani vjen zgjerimi kozmik i paprecedent. Ky është momenti kur planetet pushojnë së luajturi lojra të fshehura dhe fillojnë të këndojnë një himn të ri për shpirtin tënd. Energjia e rëndë e retrogradimeve të mëparshme shpërndahet si mjegull në diell. Ti nuk je më i bllokuar. Ti je i lirë të ecësh përpara, dhe jo thjesht të ecësh por të fluturosh. Pika 1. Ngjarja kryesore. Jupiteri në gafore, mbreti i fatit kthehet në fronin e tij të artën në qendër të kësaj feste kozmike qëndron Jupiteri, planeti i madh i fatit, i bollokut, i mrekullive dhe i zgjerimit. Ai ka qenë retrograd për muaj të tërë, duke na detyruar të shohim brenda, të shërojmë plagët e vjetra, të pastrojmë themelet emocionale. Por në mars 2026, Jupiteri kthehet drejt, stations direct, në shenjën e gafores, në shkallën e lartësimit të tij. Dhe nga 14 marsi e tutje, energjia e tij e plot, e pastër dhe e fuqishme derdhet mbi tokë si një lum ari i lëngshëm. Jupiteri në gafore nuk është thjesht një tranzit, është kurorëzimi i një mbreti që kthehet në pallatin e tij të lindjes. Gaforia është shtëpia e ujit, e emocioneve, e nënës, e sigurisë, e familjes, e kujtimeve më të thella. Kur Jupiteri hyn këtu në forcën maksimale, ai zgjeron çdo gjë që prek, zemrën, shtëpinë, intuitën, pasurinë, dashurinë. Është sikur universi të hap krahët dhe të thotë, tani mund të ndihesh i sigurt. Tani mund të pranosh bollëk pa frikë. Tani mund të bësh vend për mrekullitë. Bolloku financiar dhe material vjen si dallë të papritura, mundësi pune, trashëgimi, ide biznesi që lulëzojnë papritur, para që rrjedhin nga burime të reja. Por ky bollëk nuk është i ftohtë dhe materialist, ai është i ngrohtë, i ushqyes, si një darkë familjare e bollshme pas vitesh urje emocionale. Zgjerimi emocional sjell një paqe të thellë, sikur plagët e vjetra të mbyllen me mjalt. Intuita jote bëhet si një busull magjike, ti ndjen të vërtetën para se të mendosh me mendje. Ti e di çfarë është e duhur për ty, pa pasur nevojë për prova. Pika 2. Shëndeti dhe emocionet, detoksifikimi i madh emocional, si pastrimi i një lumi të turbull. Kjo periudhë nuk është vetëm festë, është edhe pastrim i thellë. Trupi dhe shpirti yt kërkojnë një detoks emocional të fuqishëm. Emocionet e shtypura nga e kaluara, ankthi që ke mbajtur në stomak, zemërimi që ke gëlltitur, frikërat që ke fshehur në jastëk, tani dalin në sipërfaqe për t'u liruar. Mos si luftosh. Lëshoi si lopë të nxehtë që pastrojnë plagët. Dëgjo trupin tënd me vëmendje të madhe, stomaku yt flet gazrat, tensioni, urthja, janë sinjale që diçka emocionale po kërkon hapësirë. Gjoksi yt rëndohet kur mban frymën nga frika, lësho frymën, hap zemrën. Pastro ambientin tënd të jetesës si një ritual shenjtë, hiq sendet e vjetra që të mbajnë peng, pastro dritaret që drita e re të hyjë, krijo një cep të ngrohtë ku ndihesh i sigurt si në barkun e nënës. Siguria emocionale fillon nga shtëpia, dhe kur shtëpia është e pastër, shpirti yt lulëzon. Lë pas frikërat e vjetra si gjethe të thata në vjesht. Ti nuk je më ai fëmijë që fshehej. Ti je i rritur, i fortë, i gatshëm të shërohet. Universi po të jep lejen të qash, të qeshësh, të ndjesh plotësisht dhe pastaj të ecësh përpara pa barë. Pika 3. Këshilla e thellë për 3 shenjat më të prekura, protagonistët e kësaj sage kozmike. Gaforia, protagonisti absolut, ylli i natës kozmike. Ti je në qendër të kësaj vale të madhe. Jupiteri është në shenjën tënde, eksaltuar në shtëpinë tënde.
është sikur universi të ketë vendosur një kuror mbi kokën tënde dhe të thotë, tani dil nga guaska. Tani kërko respektin që ke merituar gjithmonë. Mos u zvogëlo më për t'i bërë të tjerët rehat, ti meriton të jesh i madh. Fati është në anën tënde si një aleat besnik. Mundësit vinë si dhurata nga qielli, shtëpi e re, lidhje familjare që shërohen, intuit që të udhëheq drejt pasurie dhe dashurie të vërtetë. Mos ki frikë të marrësh hapësirë. Ti je i sigurt. Ti je i mbrojtur. Ti je i bekuar. Bricja api, koha për të mësuar artin e pranimit. Për ty, kjo energji prek shtëpinë e marrëdhënieve. Partneritetet romantike, biznesi, miqësitë e thella, hynë në një fazë zgjerimi magjik. Mund të takosh dikë që ndryshon jetën tënde, ose lidhjet ekzistuese thellohen si rënje në tokë pjellore. Por mësimi yt më i madh është ky, të mësosh të pranosh ndihmë. Ti ke qenë gjithmonë ai që jep, që kontrollon, që mban barën vetëm. Tani universi të thotë, lejo të duan. Lejo të mbështesin. Lejo të jesh i dobët ndonjëherë, sepse aty fillon forca e vërtetë. Hap krahët. Prano dhuratat. Marrëdhëniet do të bëhen pasqyrë e bollokut tënd të ri. Peshit, koha e artë për krijim dhe gëzim të pastër. Për ty, ky tranzit është një shpërthim krijimtarie dhe lumturie fëmijërore. Bllokimet krijuese që të kanë mbajtur peng për muaj të tërë, zhduken si mjegull në diell. Ti ndjen një thirrje për të krijuar, pikturo, shkruaj, këndo, vallëzo, ëndërro me zë të lartë. Është koha për të rënë në dashuri, me dikë, me veten, me jetën. Shijoj çdo moment si një fëmijë që zbulon botën për herë të parë. Zemra jote hapet si një lule në agim. Gëzimi yt tërheq mrekulli. Mos u fshe. Shfaqu. Universi po feston me ty. Mesazhi përfundimtar, mantra që jehon në përhyje. Merr frym thellë dhe përsërit me mua, ngadalë, si një lutje e shenjtë. Unë lirohem përgjithmonë nga frikërat e rënda të së kaluarës. Jam i sigurt të pranoj bollët të pakufishëm. Intuita ime është busulla ime e artë. Unë zgjedh paqen, sigurinë dhe dashurinë çdo ditë. Unë jam i mbrojtur. Unë jam i bekuar. Unë jam i lirë. Besoni intuitës suaj mbi çdo logjik njerëzore të thatë. Mbrojeni energjinë tuaj si një tempull të shenjtë, largohuni nga njerëzit negativ, nga dramat e panevojshme, nga zërat që ulin vibracionin tuaj. 14 marsi 2026 është një portë e artë drejt një kapitulli të ri, një kapitull ku fati yt nuk është më pengi së kaluarës, por aleat i ndritshëm i së ardhmes. Ec me guxim. Prano bollokun. Ndjeje dashurinë. Dhe mbaj mend, universi po të buzëqesh tani dhe ajo buzëqeshje është vetëm fillimi. Faleminderit që ishe këtu me mua në këtë udhëtim kozmik. Nëse ky mesazh të preku, lësho një dritë në komente dhe ndaje me dikë që ka nevojë për këtë valë shprese. Të dua dritën tënde. Shihemi në yje.